Ka nisur shpërndarja e shpërblimeve të fund vitit për 663.000 pensionistë. Ata mund të tërheqin atë në varësi të datave që kanë marrë pensionin e tyre shtetëror. Me mua në studio për folur më gjatë dhe për t'i dhënë përgjigje disa pikpyetjeve që kanë pasur dhe njerëzit sot është drejtori i përgjithshëm i Institutit të Sigurimeve Shoqërore Astrid Hado. Mirëmbrëma dhe faleminderit dhe gëzuar dhe festën. Gëzuar dhe faleminderit. Zoti Hado, ku mund të drejtohen për t'i marrë shpërblimet dhe është përcaktuar ndonjë rend shpërndarje? Sigurisht, pensionistët mund ta marrin shpërblimin në ato pika postare ku ka marrë dhe pensionin ose e marrin pensionin në gjithkohë, ndërsa ata që kanë e marrin e tërheqin pensionin në bankë, nëse do ju kreditojnë të gjithë në llogaritë tyre individuale shuma e shpërblimit për 3000 lekë. Po përpara se të flas për këtë, në fakt desha të bëja një falënderim të veçantë me qenë dhe Krislindje. E para njëherë gëzuar Krislindje të gjithë popullit shqiptar dhe pensionistëve në veçantë. Por në fakt desha të falenderoja punonjësit e Institutit Sigurimi Shoqëror dhe kryesisht degën e IT-s të institutit që dje kanë ndenjtur gati gjithë natën për të gjeneruar pagesat e shpërblimeve që sot pensionistët kanë marrë. Dhe informacioni i fundit që kam para një çare kore deri 5:45 janë paguar gjithsej 72.467 shpërblime sot. Me gjithë është ditë Krislindje, po, që janë paguar. Në ndërko, posta shqiptare vazhdojnë të paguaj dhe në orë 20 të darkës. Cili është afati fundit i tërheqes? Atëre që të këtëm dhe ke pjotë e parë dhe ke pjotë e dytë që bëtë, pensionistët nuk e humbasin të drejtën e marrën së këtë shpërblimi dhe në qësë nuk e tërheqen, nuk arin do të tërheqen në brënda vitit 2019. Kjo është tashme e kredituar në llogaritë e tyre personale, qoftë në bankë, qoftë në llogaritë e tyre virtuale që kanë në sistemi informatik i sigurimit shoqëror dhe mund ta tërheqin edhe gjatë vitit 2020. E rëndësishme është që fondet për këtë lloj shpërblimi janë të garantuara, janë xhiruar nga Ministri i Financave me akt normativ që dje ka miratuar qeveria dhe mund të tërheqin ose para vitit ri ose edhe pas vitit ri. Në fakt, pensionistët e dinë këtë gjë sepse është i disa të vitë që neve shpërndajmë shpërblimin edhe nga qeveria, dhe ata që nuk ka pas mundësi ose nuk kanë dashur me të rreqë para vitit të ri, kanë marrë edhe gjatë vitit pasardhëm. Shpërblimi mund ta marrin çdo ditë apo sportelet do të jenë të mbyllura në ditë të caktuara? Atëre, për shkak të kohës së shkurtër që është, domethënë nga dje që është miratuar vendimi akti normativ për marrjen e shpërblimit deri në datën 31 janë rreth gati 5-6 ditë. Dhe ne kemi vendosur në bashkëpunim me postën shqiptare, kemi bërë një grafik për shpërndarjen e këtij shpërblimi. Dhe sot për shkak megjithëse ka qenë ditë pushimi, ditë Krislindjeve, posta shqiptare i kanë nxjerr punonjësit e vet në punë. Janë përcaktuar që ta tërheqin pensionin, më fal, shpërblimin persona të cilët e kanë marrë pensionin nga data 1 deri në datën 5 dhjetor. Por kjo nuk do të thotë që dhe ata që kanë vatur që e kanë pas datën e pensionit, po themi datën 12/10, nuk e kanë marrë sot. Domthonjë të gjithë ata që kanë vatur për të marrë shpërblimin sot, të gjithë janë paguar. Që do të thotë që nuk ka pasur probleme as financiare, as probleme cash. Megjithëse ka qenë ditë pushimi, ne në bashkëpunim me postën i morëm masat që dje, që ishte ditë pune, dhe gjithë thesari postës është i furnizuar me para cash. Në vijim ne do të ndjekim një kronikë përgatitur nga një nga gazetarët e Euronews Albania dhe do të rikthehemi përsëri me zotin Hodo. Në ditën e Krishtlindjes nisit shpërndarja e shpërblimeve të fundvitit. Pensionistët kanë mundësi të drejtojnë zyrave postare të njësive administrative. Instituti Sigurimeve Shoqërore ka bërë një nëndarje të tërheqjes së shpërblimit që dëmoshuarit të shmangin pritjet e gjata në varësi të datave që kanë marrë pensionin e tyre shtetëror. Ata që kanë tërhequr pensionet e tyre 5 ditët e para të dhjetorit mund ta marrin shpërblimin që në datën 25 dhjetor. Në datën 26 dhjetor mund ta tërheqin shpërblimin ata që kanë marrë pensionin e tyre shtetëror deri në datën 9. Dhe për çdo ditë që pason, shpërblimi mund ta marrin ata që kanë tërhequr pensionin e tyre 4 ditë pas datës pararendëse. Të moshuarit nuk kanë humbur kohë. Sipas Institutit të Sigurimeve janë mbi 46.000 persona që e kanë marrë këtë shpërblim solidar. Po e morën. Po e di që kanë dalë. Por ka edhe nga ata që nuk e kanë marrë akoma si pasojë e radhëve të gjata apo e mospasjes dijenisë së vumë njëherë në zbatim vendimi i minutës së fundit të qeverisë. Jo. Që sot mund ta marrësh? Kush ta? Po, ndoshta nga janari. Po se ka mba, po da manë. Këshili ministrave vendosi të japë një shpërblim për 3.000 lek është 663.000 pensionistëve. Vitet e kaluara kjo pension ka qenë 5.000 lek. Por mua vëllë e shumë mirë. Ajo është simbolik për vitin e ri, do me thënë një farë respekti për njerëzit, për pensionistët. As mirë, as keqë, me sëtare. Tu me thënë se i thënë 25 vjetë, pun shteti, rëdhje funi, as gjusë gjeli.
Ishte Sonja Methoxha, gazetarja e Euronews Albania që kishte përgatitur këtë kronik. Ne do të vazhdojmë në vim intervistën me zotin Astrid Hado. Zoti Hado, buxheti është i përcaktuar dhe kjo përkthehet që nuk do të ketë shqetësime për pjesën e pagesave. Jeni në gjendje që tua shpërndani më një herë të mbi 600.000 pensionistëve në të gjithë vendin? Atëherë, më lejoni të them që buxheti është sigurisht i garantuar. Por më lejoni të them diçka tjetër që ky lloj shpërblimi, ky lloj bonusi në fakt është siç e ka dhe vetemi, shpërblimi dhënë nga buxheti i shtetit dhe nuk është pjesë e fondit të sigurimit shoqëror. Që do të thotë, nuk është detyrim i fondit të sigurimit shoqëror për të dhënë gjithë të tjerë. Ky është një shpërblim që qeveria ka menduar të hapin dhe sigurisht dhe burimi i financimit është nga buxheti i shtetit. Nuk janë këto para që sot pensionistët marrin për shpërblim, nuk janë para të kontributeve, nuk janë para që financohen nga fondi i sigurimit shëndetësor, shoqëror në fakt, por janë para që financohen nga buxheti i shtetit. Dhe si të tilla neve që dje me miratimin e aktit normativ në bashkëpunim me drejtorinë e buxhetit të Ministrisë së Financave, po dhe me drejtorinë e thesarit po në Ministrinë e Financave, i kemi raportuar punët dhe i gjithë ky fond është xhiruar në fondin në buxhetin e institucionit shoqëror, që do të thotë që pavarësisht se e marrin pensionistët si vjet apo e marrin në 2020-ën, këto lekë janë të xhiruara nga buxheti i shtetit dhe ndodhen në buxhetin e institucionit shoqëror dhe biles dhe në aktin normativ të miratuar dje është thënë që këto fonde mbahen edhe në buxhetin e vitit, ose kalojnë edhe në buxhetin e vitit 2020, që do të thotë që buxheti është totalisht i garantuar. Unë në fakt do ta shfrytëzoj hapësirën që më dhatë në këtë, për të thënë një gjë tjetër. Jo vetëm që është i garantuar buxheti i shpërblimeve të sigurisë shoqërore të këtij viti të ri, por edhe pensionet në Shqipëri janë të garantuara. Sepse kemi dëgjuar dhe kanë qarkulluar dhe zëra edhe në media dhe në portale të ndryshme që është buxheti i sigurisë shoqërore është në vështirësi, është në rrezik, nuk paguhen pensionet. Buxheti i institucionit sigurisë shoqërore është i garantuar. Domethënë të gjithë detyrimet që ka Instituti i Sigurimit Shoqëror ndaj 663.000 pensionistëve, por në fakt si pagesë janë diku 675.000, sepse ka dhe persona që marrin nga dy lloj përfitimesh, janë të garantuara. Ne nuk kemi vonuar asnjë sekond pagimin e pensionave, jo si vjet, po ka mbi të paktën un kam 13 vjet në sigurinë shoqërore dhe nuk është vonuar asnjë ditë pagesa e pensionit. Kështu që pensionet në Shqipëri janë të garantuara, jo vetëm shpërblimi. Shumë faleminderit. Për sa i përket pyetjes vike ju, si do të shpërndajmë ne, në fakt përgjegjësia për shpërndarjen është e postës së Shqipërisë. Posta shqiptare, ne vetëm ofrojmë, themi, informacionin, llogarit edhe parat, por edhe posta shqiptare i ka të garantuar. Fakti që sot që është Krishtlindje dhe është ditë pushimi feste kombëtare, zonjat edhe zonjushat e postës punojnë deri në orën 8 të darkës, do të thotë që janë marrë të gjitha masat për pagimin e shpërblimit. Shumë faleminderit që ishit sot. Faleminderit juve.